Kujtimi timi më i mirë nga lidhja e fundit. Pse pe kështë? A më nga të regon? S'po më kujtoha për momente. Kështë kur gjo nuk pëmon me? Ja, pëmaj për vete. Me tezit jam shuqni, jam ma shumë me lidh, por edhe me hoda jam me lidh. Si e e mirë. Një ju e një mirë. Mirë pa lirë, jemi prej emisionin 05, prej nga je? Prej Janjeves, 01, Kumuli Pionit, po. 01, a po më të regon pëse jesë në Prishtinë? Se kom qef me vizitu Prishtinën dhe me po qa kosë të tre. Jeton në Janjev? Ju jeton në Gjermoni. Gjermoni? Po, ku morë sot pëshim. Dita por që e rdhe? Po. A po më të regon cili ka qenë veprimi por që e bëre kësa po e rdhe? Kosovë. Qysh po dhusë po të kuptoj? Cila ke gjëja e por që e bëre kër e rdhe në Kosovë? Kumë shku të hodha jem. Të hodha jem? Po. A po në erë një përshëndetje për hollën? Përshëndetje hola. E, ta shumë kujtu edhe një pytja. Tha që ke shku të holla, po nëse të pësë për shemëll në mes hollave dhe tezeve, kësë gjithë? Dyat. Njonën, se për dyat për di. Me tezet jam shuqni, jam ma shumë me lidh, po edhe me holla jam me lidh, kështu që me dyat kuptumi shumë edhe për dyat. Okay. Mrej zemra. A po më të regon kujtimi më i mirë në Kosovë kër vjen në pushime, cili është? Familja. Edhe po më jash, unë pëlqen shumë. Për Kosovën shumë kam qef. Okay. Sa shpesh vjen në pushime? Edhe sa qëndron? 2-3 herë në vetë vi. Verës ne 4-6 javë, dimi 2 javë. Pra në verë vi naj herë, 2 javë. Po nëse të pësë për shembol, a ke me ndu ndo njëherë me u këthy krejnë në Kosovë? Ja, ju... Ju më linë Gjermoni, kështë që ju, se ju mësu Gjermoni, po edhe këtu Kosovë i e shpesh, sa të moj, sa di ka mundësit. Ok, në rejot. E një bytje për fond, nëse të pësë për shembol, për moshkullin ideal për ty? Si është? Ju, s'kam njëherë ide ose qef, por moshkull nuk jam interesu në njëherë. A dhe nuk përmendon fore? Ja. Jenë studime, diçka, qka studime? Ju në shkull jam njëherë, jam të e bu diplomen, por me hinë zanot. Qfar zanoti? Por taksabiliste, kontabiliste. Kontabiliste, po. Okej, okay, falendiri shumë, ke knaci që të akumë. Shumë falim në ditë, ka da një mirë të fona. Kujtimi më i mirë nga lidhja e fundit? Pse pe kështë? A më nga të regon? S'po më kujtoha për momente. Kështë kur gjo nuk pëmon me? Ja, pëmaj për vete. Ok, në regull, a po më të regon? A kiku? A dhe po shpesoj që nuk po të pengoj. Prej nga je? Prej Gjakove. Gjakovës? Po. E mirë, është hera por që nëse zgaboj që po të akoj një femrë nga Gjakova, a po më të regon si është moshkulli ideal për një Gjakovore? Nëse bëk se pyti e mu. Ok, kalio mirë.